Ka dri veseli muhabetet i ka me njerëzit e vetë, njëjt bënd dhe rivali ti politik Albin Kurti. Kështu lideri Partisë Demokratike të Kosovës dhe ishkreju vetë vendosjes, tajnëtë në paracetën në seancën konstituive, parën shumë në sy. Por vetëm disa minuta më vonë, dy politikanët do e nisin debatin më të ashpër parlamentar që e kam pasur me zvetën do njëherë. Zënka nisi, kur i nominuar i VV-s për kryeministër, lut pretendentin e panit për krye parlamentar, që ta matë fuqin e ti për postin që po e synan. Sala është plot, matuni, me 11 qershor nuk keni dashur që të mateni si i nominuar për kryeministri PDK-s. Tash nuk po dëshironi të mateni si i nominuari i panit për kryetar të kuvendit, matuni. Matuni dhe balafaqohuni me të vërtetën. Në këtë pikë, Kadri Veseli po i thot Kurtit se janë të barabartë, vetë se në nisje krahason me diktator kinez. Albini e përmeni emri tim, pastaj onë si një lider, si e konsideroj shumë revolucionar, Shokumau e quaj nga njëherë. Më pas, kjo ofroi vetë vendosjes firmën e ti në rast se kjo parti i bën 61 votat për shefin e ri të qeverisë dhe kuvendit. Bën e 61 Albin, ki me qenë kryetar edhe kravata ku me të nejtë ma mirë, si kryeministër, shirrin ku me ta po Kosova, ki mi këthu i Serbin Kosovë. I pari koalicionit pan gjatë replikës me Kurtin, disa harri ju drejtua, deputetit Milaim Zeka, që ka krah në koalicion. Fjalim politik pregaditur, vetëm për koncept fuqatës elektorale, Milaim us qesh. Por Kurti nuk lëshon pe dhe i kërkon Veselit sërish që të dalë në mejdan dhe të provoj vetën që të bëtë sërish krye kuvendar. Pse s'po matësh, dil matu, shiko a i ke 61 deputet, gjykata kushtetuse, me vendimin e 26 gushtit vitit 2014, ua ka dhënë të drejtën ekskluzive, ua ka dhënë vetën, dil matu. Në debatin e nxehtë, zuri vend rasti i vdekjes së aktivistit të vetëvendosjes Astrid Dehari që ndroi jetë vitin e kaluar në burgun e Prizrenit. Dëgjo, e keni marrë të qaf Astrid Deharin, derisa këtu i keni ata cilët e kanë IDU dhe kanë sulmu. Dëgjo, one vetëm pak, ju moni me bo shantash ku dani, vetëm kire parasysh, me neve nuk ju shqitet, me mua veç anërisht. Deputeti vetëvendosjes, thotë se kur ata të marrin pushtetin, do e zbardhin për së miri rastin Dehari. Astrid Dehari është mbytur në burg, është qeveria e vetëvendosjes ajo, që do të shlirojë sistemin e drejtësisë nga ekzekutivi dhe do të zbardhët ky rast. Ndonë se nuk ishte në seancë, për shkak se nuk është deputet, i pari PDK-s dhe i shefi në vetëvendosje u kapën fort edhe për Isa Mustafën. Albin Kurti po thotë sekretari LDK-s s'po di sakt në cilën anë të shkoj. Vetëm një herë është takuar me vetëvendosjen, atëherë shtrohet pyetja cilat bisedime po ju dhëheqaj. Të nderuar deputet të koalicionit LAA në e shtrim dorën e bashkëpunimit. Kjo është e papranueshme për ish partnerin e Mustafës, Kadri Veselin. Vjen puna, komishtim burg, shta dosje, pashtaj shkoni lutet. Këtu e shpirtin ka desh me anëzirë. Ja ka sulmu familjen, e ka sulmu në Therand, me akte terroriste. Mollë shërri mes dy politikanve u bëdha ajo se kush është më patriot e kush i ka punët më mirë me ndërkombëtarët dhe Shqiprinë. Si dhe flamuri kuqezi që Veseli po akuzon se Kurti me bashkëpartijak e përdor vetëm për përfitime politike. Te kjo pikë prapo përmend deputeti Zeka, i cili nuk po reagoi gjatë debatit. Me lajm pse nuk e ke gjithë znaçken këtë? Mos fal, se s'ki drejt me fol as i sen. Pse s'e ke gjithë znaçken? Pas fjalimeve të Veselit e Kurtit, kryesuesi Adem Mikullovci nuk lejoj tjetër këtë marr fjallën, vetë se të dyve ju qëndroj kujdestar të koha e caktuar për replik. Por sa e vërtetoj që kjo ka dhënë urdhrin që ata të shkojnë në burg.